Okay. Okay. Unë nuk dit mbaj fjali me politike, por dit flas me zemër. Si njëri mësuar me dekada me vesin e bukur të vetmis, edhe pse jam njëri i fjalës dhe i stërvitur me lojën e saj, nuk e kam të lehtë të ndaj nga vetja emocionin, edhe kur them të vërtetën, dhe nisë edhe më merret goja kur flas për gjëra shumë të dashura.